Mëngjes edhe një herë, gëzohem që shikoj. Jemi mbledhur çdo të diel, sepse Krishti është ringjallur, pra nuk është se ne kujtojmë dhe festojmë ringjalljen e tij vetëm ditën e Pashkëve, ose më saktë në atë datë që ne në farë mënyrë kujtojmë ringjalljen e tij, por çdo diel në fakt është ringjallje, çdo diel ne festojmë ringjalljen, çdo diel është Pashkë, sepse Krishti është ngjallur ditën e diel. Edhe ne shpallim çdo të diel që shpëtimtari ynë jeton. Është i gjallë. Pra nuk është se kjo diela është një diel veçantë nga dielat tjera. Por thjesht ne kujtojmë në një farë mënyrë të veçantë. Basa duhet të fakt fokusohen më shumë çdo të diel në këtë ditë kaq të rëndësishme të besimit tonë dhe të jetës në fakt të çdo gjëje. Por le të kthejmë vëmendjen sot tek pikërisht ringjallja e Zotit tonë Jezu Krisht. Krishtërimi biblik që ne besojmë në themel të tij një ngjarje kryesore biblike. Ka pikërisht vdekjen dhe ringjalljen e Jezu Krishtit. Edhe do thoya në mënyrë të veçantë ringjalljen e tij. Në fakt, mbi ringjalljen e Jezusit qëndron ose bie gjithçka që ka të bëjë me krishtërimin. Në fakt, apostulli Pali te para Korinthëve 15 që lexuam pak më herët, kur flet për rëndësinë e ringjalljes së Jezu Krishtit, Zoti dhe shpëtimtari ton thot këtë gjë mbi ringjalljen e tij, në vargun 14. Por nëse Krishti nuk është ringjallur, predikimi ynë është i kotë dhe i kotë është edhe besimi juaj. Pra vinre, shpëtimi ynë dhe besimi ynë nuk qëndron në çfarë ne bëjmë. Pra dhe njerë, më lejo ta theksoj këtë qartë. Shpëtimi ynë dhe besimi ynë nuk qëndron çfarë ne bëjmë. Çfarë kemi bërë, po bëjmë apo do të bëjmë. Siç është zakonisht tek fetë. Tek fetë e rreme, gjitha fetë, shpëtimi është i bazuar te vetja jote, ti je shpëtimtari. Pra është i bazuar çfarë ti bën, dhe ti je ai që shpëton vetveten. Ti beson te vetja jote, çfarë ti bën. Por kjo është krejtësisht e kundërta në krishtërimin biblik. Besimi ynë dhe shpëtimi ynë qëndron në atë çfarë ka bërë Perëndia në vdekjen dhe ringjalljen e birit të tij. Pra ne nuk jemi shpëtuar edhe një herë me çfarë ne bëjmë, por përmes asaj çfarë ka bërë pikërisht Jezu Krishti. Gjithçka edhe një herë në jetën e krishterë varet se kush është Jezu Krishti dhe çfarë ka bërë ai. Dhe jo çfarë bëjmë ne, ose kush jemi ne. Gjithçka që ne bëjmë, në fakt është rezultat i asaj çfarë ai ka bërë dhe bën dhe do të bëjë. Nëse Jezusi nuk është pikërisht kush ai tha që ai ishte edhe është, dhe që ai bëri pikërisht atë çfarë ai Bibla thotë që bëri, nëse ai nuk është ringjallur, çdo gjë që bëjmë ne është e kotë, pa vlerë. As nuk ka asnjë një vlerë të vetme. Ne jemi duke humbur me fjalë të tjera kohën duke ditë se kemi ardhur sot këtu. Në fakt, përsëri apostulli Pali tek e para Korinthëve kapitulli 15, vargjet 17 deri 19, duke folur përsëri për rëndësinë e ringjalljes së Jezusit, përsëri na kujton neve. Por nëse Krishti nuk është ringjallur, i kotë është besimi juaj. Ju jeni ende në mëkatet tuaja. Dhe ata që fjetën në Krishtin janë të humbur. Në qoftë se shpresojmë në Krishtin vetëm në këtë jetë, ne jemi më të mirët e gjithë njerëzve. Pra vinre, apostulli Pali thotë, nëse se Krishti nuk është ringjallur, ne jemi akoma në mëkatet tona, sepse ne jemi shpëtuar vetëm me anë të Krishtit, çfarë bëri Krishti për ne në kryq. Dhe ringjalljes së tij që u vërtetua. Edhe lejon të them këtë që sulmi i vazhdueshëm në mënyrë të vazhdueshme që nga koha e vdekjes së ringjalljes së Zotit tonë Jezu Krisht, sulmi i vazhdueshëm ndaj krishtërimit është në tre pika kryesore. Kush është Krishti? Në vdekjen e tij dhe në ringjalljen e tij. Pra sulmojnë hyjninë e tij, sulmojnë vdekjen e tij dhe sulmojnë ringjalljen e tij.
Madje, do thoja këtë gjë, nëse provohet që Jezusi nuk është ringjallur, asgjë tjetër për Jezusin nuk ka rëndësi. Është thjesht një mësues fetar si gjithë mësuesit e tjerë. Nëse Jezusi nuk është ringjallur, edhe një herë, gjithçka që ai tha, gjithçka që ai bëri, nuk ka rëndësi. Më e keqja është thjesht janë gjëra pa vlerë, pa vërteta. Por çfarë është e mrekullueshme në fakt, ndërkohë që po lexoja edhe tek këtë javë, te libri Mateut apo te Ungjilli sipas Markut, kur shikoj detajet me cilët dëshmitarët okulare përshkruajnë ngjarjet në mënyrë të veçantë ngjarjen e vdekjes, së ringjalljes së Jezusit Krishtit, është manice. I përshkruajnë në mënyrë aq të detajueshme dhe aq në mënyrë të pakundërshtueshme. Edhe të gjitha thonjët dhe mrekullitë e Jezusit u bën në fakt në publik, në sy të gjithë njerëzve, në mes të ditës. Ai nuk tha dhe nuk bëri gjëra për një ditë, as për 2 ditë, as për 1 javë, as për 2 javë, as për 3 javë, as për 1 muaj, por për 3 vjet plot, Jezusi mësoi, bëri mrekulli dhe tregoi plotësisht qartë se kush ishte, pse kishte ardhur dhe na dëshmohet qartë gjithçka lidhje me të. Pastaj po të marrim në mënyrë të veçantë mrekulli që ai bëri. Disa mrekulli. Ai ushqeu 2 herë, 2 turma të mëdha, më shumë se 15.000 veta, vetëm me 5 bukë dhe 2 peshq. Pra, ai bëri mrekulli nga natyra dhe nga më të ndryshmet, nga fuqia që ai kontrollonte natyrën, elementet e natyrës, fuqi mbi djallin, fuqi mbi demonet, fuqi mbi sëmundjet, njohuri dhe kontrollon mbi kohën, nga shërimi i sëmundjeve të pashërueshme deri tek ringjallja nga të vdekurit. Ai ringjalli Lazarin që ishte i vdekur për 3 ose 4 ditë, nuk kujtohet fikse sa ditë kishte. Pra nuk është si disa sharlatanë të ditëve të sotme, disa sharlatanë krishterë, do thoja, ungjillor krishterë, që thonë që kur erdhi dikush në kishte dhimbje koke dhe ju luta, edhe ai u shërua. Apo kishte dhimbje qafe dhe u shërua. Nuk ishin asnjë nga mrekullitë që bëri Jezusi të kësaj natyre. Gjëra që as nuk provohen, as nuk kush nuk mund thotë që janë të vërteta. Pastaj, po të shikojmë me vëmendje Ungjillit, na paraqesin aq në mënyrë të mrekullueshme vdekjen dhe ringjalljen e Jezusit, në detaje tepërbindëse. Dhe në fakt Ungjilli kushtojnë goxha kohë vdekjes së ringjalljes së Krishtit, pjesën më të madhe të Ungjillit. Për shembull, po të marrim si fillim vdekjen e Jezusit, shohim në sa rigorozitet e paraqitet kjo ngjarje. Në fakt Jezusi vetë para tha shumë herë dishepujve të tij që unë do të vdes dhe do të ringjallem. Pastaj ne shikojmë që para arrestimit të tij Jezusin u vajos nga një grua me një parfum erë mirë dhe Jezusi thotë që kjo është një dëshmi sepse duke derdhur këtë vaj të parfumuar mbi trupin tim, ajo e bëri për të përgatitur trupin tim për varrim. Me tutje Jezusi u tradhtua nga një nga dishepujt e tij. Pra, edhe nga brendshmit ishte i qartë se kush ishte, edhe nga të jashtëm, por nuk është këtë janë asgjë, kur pastaj konsiderojmë se çfarë ndodh me tutje. Në komplotin për vdekjen dhe arrestimin e vdekjes së Jezusit nuk u përfshin 1 veta, 2 veta, 3 veta, por te Mateu 26:3 thuhet kush u përfshin? U përfshin thot krerët e priftërinëve, skribët dhe pleqët e popullit. Dhe numri atyre që vendosën në arrestimin e Jezusit ishte mbi 70 vet që përbënin Sinedrin. Pastaj kur marrim arrestimin, fshikullimin dhe dënimin e Jezusit, u përfshin Ponce Pilati, guvernatori romak, u përfshin Herodi, mbreti i Izraelit. Dhe kjo do të përfshinte pastaj ushtarët romak, roja e tempullit, njerëzit e Herodit. Pastaj te Mateu 26:27 thuhet që një turmë e madhe erdhi të arrestonte Jezusin. Dhe na të paraqitet shumë qartë pastaj ngjarjet që vinë më mbrapa, qoftë shikullimi, dënimi, mbajtja e tij e kryqit nga Jezusi drejt Golgotës, ishte në qytetin e Jeruzalemit, e pan gjithë Jeruzalemi, e pan të gjithë njerëzit që po e ndiqnin, ishte gjithçka në mes të ditës, në mes të Jeruzalemit. Ne nuk mund të lexojmë, edhe detajet e tjera,
se sa shumë njerëz dhe se lloj të ndryshme njerëzish që përfshin në atë gjitha ngjarjet që ndodhen në lidhje me Jezu Krishtin. Pastaj, po të marrim ringjalljen e tij për cilën ne po flasim. Dhjata e re paraqet ringjalljen e Jezu Krishtit si një realitet të pakundërshtueshëm, mbi të cilën ndërtohet e gjithçka që flitet për jetën e krishterë. Ringjallja e Jezusit është një nga ngjarjet madje më të vërtetuara nga ana historike. Jezusi në ringjallje nuk e pan vetëm gratë që shkuan të çonin ato parfumet, por jo vetëm që e pan dishepujt e tij të ringjallur, por apostulli Pali që lexuam pak më herët e para në 15 thotë që e pan mbi 500 vet në një herë të vetme. Dhe Jezusi u shfaqi ringjallur dishepujve të tij dhe shumë njerëzve të tjerë në një harë kohor më shumë se sa 40 ditë. Pra nuk na tregova diçka që ndodhi kështu, ndodhi apo nuk ndodhi. Një predikues, një autor i njohur shkruan kështu: Ringjallja e Jezusit nuk është asnjë mit i bukur, asnjë simbol i një jete të re që u zhvillua dekada pas jetës së Jezusit. Asnjë halucinacion bazuar mbi dëshira të mira, asnjë hile. Por më tepër ishte një fenomen i dëshmuar dhe vërtetuar nga një sër burinësh të besueshme. Provat biblike nuk mund ta provojnë përtej çdo hije dyshimi që ringjallja ka ndodhur. Pra me fjalë tjera, nuk mund të shuhet çdo lloj dyshimi të mundshëm që mund të kenë njerëzit. Por provat janë pothuajse të pakundërshtueshme që qindra njerëz shpesh herë në grupe të mëdha, të cilët nuk kishin asnjë lloj arsye as kulturore, as fetare të shpiknin një gjë të tillë apo të besonin në një gjë të tillë, edhe ai u shfaq në mënyrë të përsëritur në një harë kohor më shumë se 40 ditë pas vdekjes së tij. Edhe çfarë do të bëjmë ne me këtë? Pra fjala e Zotit na dëshmon qartë që Perëndia u bë njeri. Ai erdhi të vdiste në kryq, u ngjallte të nditë si shpëtimtar dhe Zot. Pra ne mund të flasim mbi vërtetësinë e shumë gjërave të tjera që kanë bënë në ringjalljen e Jezu Krishtit. Edhe nga dhjetë e vjetër, edhe nga dhjetë e re, sepse siç lexuam edhe te para Korinthës dhe kapitulli 15, ne pamë që Jezusi vdiq sipas shkrimeve, u varros sipas shkrimeve dhe u ngjall sipas shkrimeve. Pra ne mund të shikojmë shumë dëshmi madje të tjera qoftë nga ungjit, mund të shikojmë qoftë para Korinthës 15 që ne kemi folur herë të kaluara, mund të shqyrtojmë se çfarë na thuhet aty. Mund të ndalemi pra më shumë pasazhe, më shumë prova dhe shumë gjëra që kanë bëjnë pikërisht me këtë, por ka edhe diçka tjetër. Ju më thoni çfarë ka tjetër më? Ka dëshmi dhe ka një dëshmi të veçantë të një personi të veçantë që na paraqet neve ringjalljen e Jezu Krishtit në mënyrë bindëse, edhe që unë dua të kthej vëmendjen sot te dëshmia e tij. Tani, disa njerëz mendojnë që kur njerëzit bëhen krishterë, ata duhet ta fikin trurin. Me fjalë tjera, thjesht i pranojnë gjërat si të vërteta, sepse prova nuk ka për këto gjëra. Edhe në fakt ishte një njeri që ishte i bindur që Jezusi ishte thjesht një mashtrues. Dhe e bëri mision të vetes së tij që të zhdukte ndjekësit e Jezusit. Në fakt ai ishte vëndje nga mbrapa ndjekësve të Jezusit, sikur ata të ishin kriminal të rrezikshëm. Ai arrestonte ata dhe i fuste në burg. Ai autorizonte ekzekutimin e tyre. Dhe por më në fund fare, ai vetë takoi Krishtin e ringjallur. Ai vetë dëshmoi për ringjalljen e Jezu Krishtit. Edhe po flasim për një njeri që ka shkruar pothuajse gjysmën e dhjetës së re, ose gjysmën e dhjetës së re. E dini çfarë? Ai ishte një ditë rrugës për në Damask. Edhe kishte marrë letra për të arrestuar të krishterë të tjerë në Damask, që ishin krishterë të rrezikshëm, dhe kur papritur rrugës ju shfaq një dritë e fuqishme që i verboi syt dhe rrëzoi në tokë. Dhe një zë e konfrontoi dhe i foli, duke i thënë: "Saul, Saul, pse më përndjek?" Edhe secilës Sauli u përgjigj: "Kush je, Zot?" Imagjinoni Saulin. Kush është personi i fundit që ai do të kishte dashur që t'i përgjigjej atij? Përgjigjja që merr ai është në fakt shikimi më i madh i jetës së tij. Unë jam Jezusi, që ti përndjek.
Edhe Sauli do të ketë menduar, Jezusi është njeri i vdekur. Jezusi është mashtrues. Kjo është arsye pse unë i kam ndjekur ndjekësit e tij. Ndjekësit e tij të mashtruar. Si mund të jetë Jezusi? Sauli as që bëhet fjalë që ti ishte një kandidat i mundshëm për të besuar në ringjalljen e Krishtit. Apo jo? Ai do të ishte gati të besonte çdo lloj gjëje tjetër, besonte që një shkëm për shembull është bërë i gjallë, por në asnjë mënyrë nuk do të ishte i gatshëm të pranonte dhe të besonte në Krishtin, në Zotin Jezus të ringjallur. Derisa vetë shpëtimtari i ringjallur ky çfarë personalisht. Jezusi i tha, "Çohu tha dhe hyr në qytet dhe do të thuhet ç'duhet bësh." Në Tregota e Veprat ose 9:6. Ky Saul më vonë u bë ai që ne njohim si apostulli Pali. Ai si rezultat i punës manitse të mrekullueshme, të hirshme të frymës së shenjtë të Perëndis, ai besoi dhe filloi ta ndiqte Jezusin e ringjallur. Jezusi mund të shpëtoi edhe mëkatarin më të ngurtësuar. Edhe këtë mëngjes unë dua që ne të hedhim shikimin të dëshmia personale e këtij njeriu, që më përpara i vriste të krishterët. Dua që të shikoj se çfarë ai tha për ringjalljen e Jezusit dhe ta shikojmë arsyen pse. Shumë mund thonë që besojnë në Jezusin. Ju mund thoni që besoni në Jezusin. Ju mund thoni që besoni në Jezusin e ringjallur. Mbase në ditën e ringjalljes, mbase të dielën e Pashkës ose mbase kur vini të dielave, ju shpallni që Jezusi është Zot, është shpëtimtar dhe është i ringjallur. Por pyetja që vjen me një herë dhe pyesim është kjo: fakti që ju thoni që besoni, a do të thotë patjetër që ju besoni me të vërtetë në Jezusin e ringjallur? Vajtja në kish, a do të thotë që ju besoni në Jezusin me të vërtetë? Mendoj se një dëshmi është përgjigja më e mirë ndaj kësaj pyetje. Dhe asnjë dëshmi tjetër nuk është dëshmi më e mirë se sa dëshmia e gjallë e apostullit Pali. Sipas njeriu që një herë insistoi që Jezusi është thjesht një gënjeshtar ose një gënjeshtër, një mashtrues, derisa në fakt Jezusi e konfrontoi personalisht. Ai na tregon që ndodhin tre gjëra kur ju besoni me të vërtetë në Jezu Krishtin. Pra, ndodhin tre gjëra kur ne besojmë në Jezusin e ringjallur. Sipas Filipianëve kapitulli 3, vargjet 7 deri në 11. Në fakt le të shkojmë te Filipianëve kapitulli 3, vargjet 7 deri në 12. Le të lexojmë këto vargje për sot. Pra, e para, Filipianëve kapitulli 3, vargjet 1 deri në 12. Filipianëve kapitulli 3, ju lutem hapni Biblat atje, kapitulli 1, vargjet 1 deri në 12. Së fundi o vëllezër e mi, gëzohuni në Zotin. Për mua nuk është të rëndë të shkruaj të njëjtat gjëra, për ju është siguri. Ruhuni nga qemt, ruhuni nga punëtorët e mbrapsht, ruhuni nga të prerët, sepse rreth prerja jemi ne, që i shërbejmë Perëndisë në frymë dhe që mburremi në Krishtin Jezus pa besuar në mish. Megjithëse unë kam përse të besoj edhe në mish. Nëse ndonjë mendon se ka përse të besoj, unë edhe më shumë. U rrethpreva të 8 ditë. Jam nga prejardhja e Izraelit, fisi i Benjaminit, hebrej nga hebrejnë, sipas mishit farise, sipas zellit për ndjekës i kishës, sipas drejtësisë së ligjit, i bëri pa qortushëm. Por ato që më ishin fitim, konsiderova për shkak të Krishtit dëm. Po, me të vërtet i konsideroj të gjitha sa janë dëm për madhështinë e njohjes së Krishtit Jezus, Zotit tim, për shkak të cilit i humba të gjitha këto. Dhe i konsideroj se janë ple që unë të fitoj Krishtin dhe që të gjendem në të, duke pasur jo drejtësinë time nga ligji, por atë përmes besimit në Krishtin. Drejtësia prej Perëndisë me anë besimit, që ta njoh atë dhe fuqinë e ringjalljes së tij dhe bashkësinë e vuajtjet e tij, duke u barazuar me vdekjen e tij,
që në ndonjë mënyrë të mund t'i arrijë ringjalljes për së vdekurish. Jo se unë tashmë e fitova çmimin se unë jam bërë i përsosur, por po ndjek prapa se mos e kap, sepse dhe unë u kapa nga Jezu Krishti. Kjo është fjala e Zotit për ne sot. Lutemi që Zoti na flas dhe përmes fjalës së Tij, lutemi bashkë me mua që ju të flas Zoti dhe njëkohësisht të dëgjojmë zërin e Tij përmes fjalës së Tij. Dhe lutemi. Vati shtrenjt, vati hynë, ne vim në praninë tënde si bitë tu. Kërkëm hirë, Zot, tani që ti të na hapish mendjet tona, zemrat tona, që të dëgjojmë fjalën tënde, na fol përmes saj. O Zot, këto fjalë që unë do të predikoj janë pa fuqishme, janë pa asnjë lloj fuqie. Unë s'kam asnjë lloj fuqie. Kam krejtësisht i pa fuqishëm dhe i pa denjë madje të prezantoj fjalën tënde, por të falenderoj që në hirin tënd ti të bën denjë. O atë në hap neve sytë e mendjes, peshët, për dëgjuar, për të bindur, për mësuar, dhe të kapemi fort mas Krishtit. Jetojmë për atë që diq të ringjallë për ne. Në emër të çmuar të cilët na lutemi. Amen. Do të shikojmë dëshminë e apostullit Pali dhe shkurtimisht me lejoni të bëj një hyrje fare të shkurtër për kësaj letre. Kur Pali i shkroi Filipianëve, ai ishte në burg, pra ai që i ndiqte deri tani të krishterët, ishte vetë i futur në burg si një ndjekës i Jezu Krishtit, Filipianëve 1:3. Ai shkroi këtë letër në fakt për t'ju thënë atyre që ai kishte drejtuar te Krishti, që ai donte fort ata, i donte shumë. Sepse ai thashë kishte jo drejtuar te Krishti, por kujdesej për mirëqenien e tyre shpirtërore. Siç e shikojmë te Veprat e Apostullit 16:12. Dhe sapo thuhet kishte marrë një mbështetje financiare për tyre të Filipianëve 4:14. Ai gjithashtu e shkroi këtë letër sepse kisha e tij e veçantë, që ishte në zemrën e tij, kishte filluar të sulmohej nga mësues të rrem, dhe ne shikojmë këtë pasazh që sapo lexuam te Filipianëve 3:2, ku thuhet ruani nga qenë, ruani nga punëtorët e këqij, ruani nga të prerët, duke i referuar mësuesve të rrem legalistë që po përpiqen të minonin ungjillin shpëtues të Jezu Krishtit, dhe ata thoshin besimi në Jezusin nuk mjafton. Mesazhi i Palit është krejt gabim. Kështu që si e mbron apostulli Pali ungjillin? Ai e mbron me një dëshmi të jetës së tij. Në kapitullin 3, pikërisht çfarë Jezu Krishti ka bërë në jetën e tij. Ajo është një dëshmi e fuqishme dhe këtu ne zbulojmë që nëse ne kemi besuar në Krishtin e ringjallur, do të shfaqet në 3 mënyra të pagabueshme. Pra mesazhi që ne do të shikojmë së bashku sipas Filipianëve 3:7-11, besimi në Krishtin e ringjallur shfaqet në 3 mënyra pra të pagabueshme. Le të shikojmë të parën. Besimi në ringjalljen e Krishtit ndikon mënyrën se si unë shikoj arritjet e mia. Le të shikojmë vargu 7. Dhe kthehemi edhe një herë te vargu 7. Apostulli Pali thotë, por ato që më ishin fitim i konsiderova për shkak të Krishtit dëm ose humbje. Pra këtë është më mirë për kthimi vjetër humbje. Fakti i thjeshtë është cili? Që Pali, çfarë kishte menduar Pali përpara se takonte Krishtin e ringjallur? Pali kishte menduar se ishte një njeri i mirë dhe për shkak se ishte një njeri i mirë, për shkak të gjërave që ai do të bënte, do të shkonte në parajs. Do ishte në rregull. Pra Pali kishte menduar që ishte një njeri i mirë për shkak të gjërave që ai bënte. Vargjet 4 dhe 6 dhe ne i lexuam. Megjithëse un kam përse të besoj edhe në mishin, nëse ndonjë mendon se ka përse të besoj, un kam akoma më shumë, rreth preve të 8 ditë jam nga kombi i Izraelit dhe gjithë të radhë që lexuam. Edhe dini çfarë, për 30 vjet më shumë, apostulli Pali ishte i bindur në mendjen e tij që ai ishte çfarë? Ishte një njeri i mirë. Dhe që ai ishte rrugës për në parajs. Dhe ai madje ka arsye të forta për ta besuar një gjë të tillë. Mbani mend që ai ishte një lindur në një familje fetare të zellshme. Prindërit e tij e kishin rreth prerë ditën e 8. Ai kishte lindje të forta. Ai përkiste një kombi të zgjedhur Perëndis. Ai ishte një mbajtës i devotshëm i ligjit, një farise, nuk kishte kur të shkonte më strikt se sa ai ndaj ligjit. Dhe ai ishte një fetar i devotshëm jo thjesht me fjalë, por ai ishte aq i gatshëm për besimin e tij dhe për gjërat që besonte, sa ishte gatshëm dhe po përndiqte kishën. Dhe jo vetëm
që e njihte Biblën nga kapaku në kapak, por ai ishte i bindur që kushdo dilte kundër dhjatës së vjetër, ai ishte i gatshëm ta çortonte, por ai vetë thot madje, ai i përpik ishte në zbatimin e gjërave që kërkonte Perëndia, për sa i përket ligjit, thot jam i paqërtueshëm. Nuk kam thot i paqërtueshëm, më thot se s'kam as edhe lloj ceni. Jam i përsosur, i përkryer. Por shikonin pak pikëpamja e Palit si ndryshoi më mbrapa. Kështu që nuk ka dyshim që në mendjen e Palit edhe një herë Pali ishte njeri i mirë dhe ishte rrugës për parajs. Por atë ditë, kur takon Krishtin e ringjallur, pikëpamja e Palit mbi veten e tij ndryshoi krejtësisht. Krejtësisht në anën komplet të kundërt. Edhe ai thotë për shtat, por gjërat që më ishin fitim i konsiderova për shkak të Krishtit humbje. Dhe gjitha gjërat që Pali i konsideronte që ishin gjëra ku ai kapej fort dhe mburri fort para se të takonte Krishtin, por pasi takoi Krishtin, çfarë i quhen? I quhen humbje. Jo thjesht pa mjaftueshme, jo thjesht të papërshtatshme, por humbje. Fjalë për fjalë do thotë pleh, bajga. Një autor shkruan madje, si pjesa më e madhe e njerëzve sot, Pali ishte një njeri me morals, pra me aq moral, sa të mos ishte në telash, por jo drejtësitë mjaftueshme për ta çuar atë tek Perëndia në parajs. Kur Pali edhe një herë takoi Krishtin e të ringjallur, çdo gjë ndryshoi në lidhje me veten e tij. Që nga ai moment e mbrapa, për kë do të fliste apostulli Pali? Për kë do të fliste Pali? Për veten e tij? Jo, do të fliste për Krishtin. Ai e donte Krishtin. Edhe në fakt, ata njerëz që mendojnë se janë njerëz të mirë, njerëz që janë të moralshëm, njerëz fetar, nuk pushojnë kurrë të foluri për kë? Për veten e tyre, për meritat e tyre, çfarë ata janë, çfarë ata kanë bërë. Ideja është që, ose si një komentator futbolli, që e njeh faktet kaq mirë, pra nuk është ideja një njohje faktesh. Por të dish informacion për një person nuk do thotë që e njeh atë person. Pali thotë që ai dëshironte të njihte Krishtin dhe në fund të vargut ai thotë që dëshironte të fitojë Krishtin. Dhe pastaj thotë që dëshironte të gjendet në Krishtin. Për Palin gjithë jeta ishte Krishti. Jeta është Krishti. Edhe ai thotë që humbi gjithçka për Krishtin, por fitoi gjithçka sepse kishte Krishtin. Ai kishte gjithçka në Krishtin. Përfituroni një peshore të madhe edhe një herë. Nëse mund të marrim të tërë pasurinë, fuqinë dhe përparësitë, privilegjet, titujt, shpërblimet dhe të vendosim në njërin në anë të peshores. Dakor? Domethënë çdo gjë ju që mund të imagjinoni që ne mund të jepim me pasuri. Dhe pastaj të vendosim Krishtin në anën tjetër, vetëm Krishti me peshën e vlerës së tij e ul krejtësisht peshën në krahun tjetër. Peshorja komplet kthehet në krahun, është aq e rëndë sa nuk mund të krahasohet pesha dhe vlerat që kanë gjërat e botës në krahasim me Krishtin. Nëse Krishti nuk është ringjallur, ai nuk ka asnjë vlerë, asnjë peshë. Ne nuk mund të njohim një person të vdekur. Ne mund të mësojmë për të, por të njohësh atë në të tashmen. Ta njohim Krishtin tani do thotë që Krishti është ringjallur. Pali thotë duhet ta njoh atë. Dhe kjo është e mundur, pse? Sepse Jezusi është i gjallë. Ai njihni ju personalisht atë. Ai është i gjallë sot. Tregoni i ndershëm. A është ai i vërtet për juve? A kaloni kohë ju me të në fjalën e tij? Jezusi tha, delet e mia dëgjojnë zërin tim dhe ata më ndjekin mua. A dëgjoni ju zërin e tij? Kur ju e hapni fjalën e Perëndisë. Dhe kur ju e dëgjoni atë, a keni dëshirë në fakt ta ndiqni atë? A keni dëshirë të bindeni fjalës së tij? Edhe le të shikojmë pra vlera e parë, cila është? Çfarë ka rëndësi është njohja e Krishtit, thot apostulli Pali. Po thot, me gjithaj konsideroj dëm në krahasim me njohjen e Krishtit. Por nuk ndalon aty. Shikoni, thot, në dëshminë e tij thot është një vlerë e dytë. Çfarë ka rëndësi është përjetimi i drejtësisë së Krishtit. Shikoni se çfarë thot përsërinë vargu 9. Edhe një miq të dashur, vëllezër dhe motra. Ne kemi nevojë më shumë se çdo gjë tjetër, kemi nevojë për drejtësi.
ne nuk mund të hyjmë në praninë e shenjtë të Perëndisë, nëse ne nuk jemi të drejtë, sepse Perëndia është i shenjtë dhe Perëndia është i drejtë. Por pyetja është, si mund bëhen mëkatarët e drejtë? Si mund pranoj Perëndia mëkatarët në praninë e tij të shenjtë? Ka dy përgjigje për këtë pyetje. Njëra përgjigje është përgjigjja e Palit përpara se të takonte Jezusin e ringjallur, dhe përgjigjja tjetër është përgjigjja e Palit mbasi ka takuar Jezusin e ringjallur. Për çfarë do të thoshte Pali mbasi takoi Jezusin e ringjallur? Pali para se të takonte Jezusin çfarë mendonte? Mendonte se kishte diçka që ai thot kur vjen puna sipas drejtësisë së tij, sipas ligjit, ai ishte pa qortushëm, pa cen. Ai mendonte se ishte në rregull me Perëndin, ai mendonte se ishte drejt përpara Perëndisë, për shkak të gjërave që ai kishte bërë për Perëndin. Ai ishte farise, ai studionte Biblën, ai jetonte Biblën, bënte gjitha gjërat që thoshte Bibla. Dhe ishte përpjekur mandi të eliminonte çdo lloj njeriu që nuk i besonte Biblën ashtu siç ai besonte, dhe të gjithë ata që nuk i bindeshin Biblës. Dhe askush nuk i bën të ballat, askush përveç njërit që i doli përpara rrugës për Damask dhe hodhi dritë mbi jetën e tij, dhe ata ditë që ai takoi Jezusin e ringjallur dhe Jezusi i hodhi dritë mbi jetën e tij. Ishte dita kur ai e kuptoi që ajo ashtu quajtura drejtësi apo njeri mirë që ai mendonte se ishte krejtësisht pa vlerë, një gjë e turpshme. Ndërsa shikojmë drejtësinë që ne duhet kemi përpara Perëndisë. Ndërsa ne shikojmë të drejtin, Zotin tonë të ringjallur, dritën e shkëlqyeshmërisë së tij. Ajo dritë e verboi Palin. Dhe kjo filloi, dhe ai në fakt filloi të hapte sytë e zemrës së tij. Se çfarë ai kishte nevojë më shumë se çdo gjë tjetër, ishte një drejtësi, jo nga çfarë bënte Pali, por një drejtësi thotë që vjen nga Perëndia, drejtësi e Perëndisë. Kjo nuk është drejtësi edhe një herë për Perëndin, gjëra që unë bëj të drejta që quhemi drejt, por drejtësi që vjen edhe një nga Perëndia. Për çfarë kemi nevojë? Drejtësia nuk është thjesht gjëra që ne arrijmë, por drejtësia është diçka që ne marrim nga Perëndia për shkak të Krishtit. Ai na jep neve krejtësisht falas. Në këtë drejtësi që ne marrim, është drejtësi që vjen nga një person i vetëm, i përsosur dhe i përkryer, që është Jezu Krishti që jetoi në tokë, jetën që ne duhet jetonim. Dikush tha kështu, jeta krishtere nuk është imitimi i Krishtit, por një riprodhim i Krishtit. Krishti shartohet në jetën tonë. Ne marrim Krishtin, ne marrim drejtësinë e tij, shenjtërinë e tij. Shumë njerëz përpiqen të imitojnë në fakt jetën e Krishtit. Shumë njerëz përpiqen të jenë njerëz të mirë, njerëz që ndihmojnë të varfrit, njerëz që bëjnë vepra të mira, por të imitosh Krishtin nuk të shpëton. Të bësh vepra të mira nuk të shpëton. Të përpiqesh të jesh një njeri i mirë nuk të shpëton. Të përpiqesh të jesh si Krishti nuk të shpëton. Do të shpëtohesh, do të thotë të marrësh drejtësinë e Perëndisë, do të thotë të marrësh drejtësinë e Krishtit, jo drejtësinë tënde, dhe jo ta imitosh atë. Si e marrim atë? Apostulli Pali na çon edhe te vlera e tretë që drejtonte jetën e tij. Çfarë ka rëndësi thotë besimi në Krishtin? Çfarë ka rëndësi është njohja e Krishtit? Është drejtësia e tij. Çfarë ka rëndësi është besimi në Krishtin? Shikoni fakt edhe një vargu 9, dhe që të gjendem në të. Pra si gjendem unë në Krishtin? Si mund bëhem unë i krishter? Pra që gjendem thotë në Krishtin. Po si? Jo me drejtësinë time. Unë nuk mund shkoj tek Perëndia thotë me drejtësinë time. As me drejtësinë që vjen nga ligji. Por ato që është nga besimi në Krishtin, drejtësia që është nga Perëndia, me anë të besimit. Kjo është mënyra se si një mëkatar merr drejtësinë e Perëndisë. Përmes besimit në Krishtin, dhe vetëm përmes besimit. Ai e pranon që nuk është drejt përpara Perëndisë, apo jo? Të kërkosh drejtësinë e Perëndisë thotë të pranosh që nuk je i drejtë. Që nuk mund bësh i drejtë. Që nuk e meriton të jesh në praninë e Perëndisë, që nuk e meriton parajsën. Por pastaj çfarë bën? Nuk mbaron aty, shikon te Jezusi. Ai e sheh atë të varur në kryq në vendin tim, në vend të mëkatarit. Dhe e pranon. Për mua. Ai vdiq për mua. Dhe ai e sheh Krishtin që del nga varri i gjallë dhe përsëri çfarë thot ai që beson në Krishtin. Po Krishti u ringjall për mua. Krishti jetoi për mua. Krishti vdiq për mua. Krishti u ringjall për mua. Ai bëri gjithçka për mua. Krishti bëri gjithçka për mëkatarët. Unë jam rritur në një familje të mirë. Domethënë, në sensin e kuptimit. Më kam mësuar gjithmonë që s'duhet të shoqërohesh me këtë, do të shoqërohesh me atë, ata janë kështu, ata janë ashtu, domethënë gjithë më radh. Edhe unë gjithmonë kam menduar që isha një njeri i mirë kur takova Krishtin.
Krishtin e ringjallur. Po vura apo ballën të. Asgjë. Nga e shfarë unë doja që ishte mirë. Ishte mirë. Në një gjë kuptova që askush tjetër nuk mund të më shpëtonte. Veç se Krishtit. Me atë çfarë I ka bërë për mua në kryq. Drejtësia ime është vetëm drejtësia e Tij. Dhe vetëm me drejtsinë e Tij mund të afrohem në së shenjtë. Kjo është dëshmia e çdo njeriu që njeh Krishtin e ringjallur. Miq edhe një herë. Vëllezër, motra. Të besosh në Krishtin e ringjallur ndryshon çdo gjë. Kjo së pari ndryshon mënyrën si shikoj arritjet e mia, së dytë ndryshon vlerat e mia, sepse çdo gjë tani është në Krishtin. Çdo gjë vjen nga Krishti. Dhe e fundit, streti, besimi në Krishtin e ringjallur ndikon në mënyrën si shikoj synimet e mia. Pra, cilët janë synimet e mia? Dhe apostulli Pali na jep edhe 4 synime tani, është përse që kondishte nga ekrani. Me fjalë tjera çfarë? Kur ne takojmë Jezusin e ringjallur, çfarë ndodh? Le të jemi të qartë. Kur takojmë Jezusin e ringjallur, Jezusi transformon të kaluarën tonë, Jezusi transformon të tashmen tonë, dhe Jezusi transformon edhe të ardhmen tonë. Pra, Jezusi transformon për çfarë ne jetojmë. Pyetja që shtrohet është kjo, çfarë dua unë nga jeta? Për çfarë unë jetoj tani? Për kë jetoj unë tani? Dhe dëgjojmë përsëri apostullin Pali në vargjet 10 dhe 11. Shpresoj që keni Biblën përpara se të mund të lexojmë për shkak të kohës. Shikojmë synimet e Palit dhe janë 4 synime. Synimi I parë I Palit ishte të njihte Krishtin. Unë dua të njoh Krishtin. Krishtin thot këtë person që më deshi thot dhe më dha jetën e tij për mua. Unë thot dua të njoh atë. Nëse do ta njohësh dikë, nëse ke dëshirë ta njohësh, çfarë do bësh? Do të marrësh hapa për ta njohur. Ju bëni gjithçka për ta njohur atë person. Ju e studioni atë, çfarë I pëlqen atij, cilat janë karakteristikat e tij, gjithë më radhë. Kur dy persona duan të kalojnë së bashku kohë me njëri tjetrin, takohen bashkë, edhe mësojnë për njëri tjetrin. Nëse ne duam ta njohim Krishtin, ne do donim të kalonim kohë me të ta njohim në fjalën e tij, pra domethënë me fjalë tjera, leximi I fjalës Perëndis nuk është një detyrë që kam unë, okay, jam I krishterë, duhet të lexoj Biblën. Oh, jam I krishterë, duhet të lutem. Jo. Ali thonë, duhet ta njoh Krishtin. Dhe nuk mund ta njohim Krishtin përveç përmes fjalës së tij. Pra, ndryshon marrëdhënia jonë edhe me fjalën e Perëndis. Ne vim tek nga dëshira që kemi për ta njohur Krishtin më shumë. Pastaj Pali thotë synimi I dytë është që të njihte fuqinë e ngjallësisë të Krishtit. Unë dua të njoh Krishtin dhe fuqinë e ringjalljes së tij. Kështu që Pali jo vetëm besoi në ringjalljen e Krishtit, por ai gjithashtu besoi te fuqia e Perëndis në ringjalljen e birit e tij nga të vdekurit dhe si diçka që mund ta përjetosh ti vetë, pra nuk është thjesht një gjë aty, domethënë thjesht një ide e bukur. Por unë duhet ta njoh fuqinë e ringjalljes së Krishtit. Pra nëse duam të nderojmë shpëtimtarin ton, ndërsa ne jetojmë në këtë botë, ne kemi nevojë për fuqi për çfarë? Kemi fuqi për të mposhtur mëkatin, kemi fuqi për të mposhtur zakonet tona, kemi fuqi, duam fuqi për të mposhtur tundimin, duam fuqi domethënë të jetojmë jetën që Krishti jetoi në tokë. Si duhet ta jetonim ne për të mposhtur skllavërinë e mëkatit apo çfarë do lloj forme të mëkatit. Edhe për çfarë kemi nevojë? Ne kemi fuqi. E dini çfarë bëjnë motra? E njëjta fuqi që ringjalli Jezusit Krishtin nga të vdekurit është e njëjta fuqi që çdo I krishter ka në dispozicion e tij për të mposhtur mëkatin. Ju keni dhe mund të përjetoni fuqinë e ringjalljes së Jezusit Krishtit. Pali do duhet ta njoh fuqinë e ringjalljes. Dhe si e njohim atë? Ndërsa na ndeshim me mëkatin, ndeshim me botën, ndeshim me çdo lloj gjëje, ne mund t'i themi jo çdo lloj gjëje. Sepse pra nuk është krishterimi nuk është një ide, por ne përjetojmë vërtet atë fuqi ndryshe nga ata që nuk e njohin Krishtin. Në fakt, ju mund të shikoni ose në fakt përpara se të shkojmë te Efesianëve 1:18 dhe 20, ose të lexojmë për juve. Ju mund të thoni, po unë s'kam fuqi të bëhem I krishter. Në fakt ti s'ke fuqi të bëhesh krishter. Asnjëri nuk ka fuqi të bëhet krishter. Por e dini çfarë? Ka fuqi ringjallëse. E njëjta fuqi që ringjalli Jezusin nga të vdekurit, duhet e njëjta fuqi për ta bërë një njerëz të krishter. Pra, nëse jeni sot këtu dhe më shiko, unë kam dëshirë të jem krishter. Duhet të jem krishter. Shko te Krishti. Dhe do të përjetosh fuqinë e tij rilindse. Fuqinë e tij transformuese. Dhe në fakt apostulli Pali shkruan se thotë Efesianëve kapitulli 1 vargjet 18 dhe 20. Dhe lutet për Efesianëve dhe ai thotë
që dhe të ndryshoi thot sytë e mendjes suaj, që të dini cila është shpresa e thirrjes së tij dhe cilët janë pasuritë e lavdisë së trashëgimisë së tij në shenjtorët. Dhe shikojmë pak më. Dhe thot dhe cila është madhështia e jashtëzakonshme e fuqisë së tij ndaj nesh. Fuqia e tij e jashtëzakonshme është veprim ndaj nesh, që besojmë sipas veprimit të forcës së fuqisë së tij, të cilën e vuri në veprim në Krishtin, duke ringjallur prej së vdekurs dhe duke vënë të ulë thot në vendet e larta qellore. Pali thot që e njëjta fuqi ringjallëse që ringjall Jezusit Krishtin është e njëjta fuqi që duhet ne të besojmë në Jezusit Krishtin. Pra nëse ju jeni sot të thoni që duhet besojmë në Krishtin, po s'mundem. Shko te Krishti. Fuqia e tij është e vlefshme. Ai do të ringjallë ty ndërsa je i vdekur në fajin e mëkatit. Dhe synimi tjetër i Palit ishte të njëjtë bashkësinë e vuajtjeve të Krishtit. Në fakt, ne na pëlqen, në fakt edhe mund pëlqen, domethënë fuqia e tij ringjallëse, por nuk e di sa për nesh na pëlqen bashkësia e vuajtjeve të Krishtit. Por humbasim shumë mendoj në lidhje me këtë pikë. Ai e dinti që Krishti e bën veten të njohur më shumë në ne, në mënyrë më të gjallë dhe më shumë vepruese në jetën tonë, kur ne jemi duke kaluar vështirësi, kur ne jemi në situata të vështira. Vëllezër dhe motra, në situatën më të vështirë që ju mund të jeni. Në çfarëdo lloj situate, se unë nuk e di çfarë situate mund të jeni. Apo çfarëdo lloj situate një krishter mund të ndodhet sot. Krishti do të shfaqet në një mënyrë krejtësisht të veçantë juve, për treguar dashurinë e tij, e fuqinë e tij mbajtëse në jetën tuaj. Edhe Pali thotë të marr pjesë në bashkësinë e vuajtjeve të Krishtit, ndaj të njëjtat vuajtje me Krishtin, e kam për nder thot, të vuaj për Krishtin. Sepse në atë moment njoh fuqinë më shumë të Jezusit Krishtit, dashurinë e tij. Në mes të vuajtjeve, vështirësive, ne mund të njohim Krishtin më mirë se në çdo situatë tjetër. Dhe fundit, synimi i Palit ishte të përjetonte ringjalljen. Dhe ai thot në vargun 11. Që disi thot, interesante është mënyra se si Pali thot në vargun 11, që të ndonjë mënyrë, thot disi, të mund të arrijë ringjalljes për së vdekuris. Edhe ju më thoni, duket si dyshim këtu, duket si për ulësi. Jo, në fakt, ai po tregon për ulësi. John Newton, një shpreh këtë gjë kur ai priste 3 gjëra të shikonte në qiell në parajs. Një thot të shikoj atje njerëz që ai nuk pret asnjëherë, nuk mendon që do të jenë ndonjëherë aty. Së dyti, që do të shoh nuk do të shoh njerëz që ai mendon se do t'i shihte, por në fakt nuk do t'i shoh atje. Dhe së treti, edhe akoma më e maniqmja, e mrekullueshme për të që ai thot, është mrekullueshme që unë thot do kem një cep në parajs. Dhe Pali nuk po thot që po vën dyshim vërtet, sepse çdo që është në Krishtin ka siguri të përjetshme. Pali nuk po vën dyshim, por Pali është kaq i mrekulluar me hirin e Perëndisë. Është kaq i manitur. Domethënë si thot, edhe ai thot, un kam përdjekur Krishtin, un kam përdjekur kishën e tij, thot. Un thot kam bërë gjitha këto gjëra, thot. Un nuk e meritoj në asnjë lloj mënyre hirin tëm, thot. Do të jetë mrekullueshme që un të jem në qiell, thot. Do të jetë mrekullueshme, thot. Që un të jem aty, thot. Un jam mëkatari më i madh, thot, për cilin Krishti erdhi në botë të shpëtoi. Por ai pret me padurim atë ditë. Kjo është shpresa përfundimtare e jonë, që një ditë do ta shikojmë ne sy për sy shpëtimtarin tonë të ringjallur që të na deshë dhe dha jetën për neve. Dhe jo vetëm që ta përjetojmë fuqinë e tij tani dhe bashkësinë me të, por do ta shikojmë ballë për ballë do të jemi me të. Do të jemi me Krishtin e ringjallur. Në fakt, siç thuhet e para Korintëve 15:54, ne do ta përjetojmë fuqinë ringjallëse. Ky trup i prishëm që nuk bën atë më që më shumë bëhem më të mosh, ato mos them që po plakam. Shikoj sa i dobët që është trupi im, por e dini çfarë? Një ditë ky trupi im i prishëm do vesh një herë për gjithmonë pa prishje. Ky trup i korruptuar që po shkon në vdekje. Ky trup do të vdes dhe do të lind një trup i përjetshëm bashkë me Krishtin. Mezi presin atë ditë kur ne do të jemi pas mundje, pa vdekje. Do të jemi njësoj si shpëtimtari ynë, thuhet e para Gjonit 3:2. Dhe shikoni se çfarë thot apostulli Pali
për ta mbyllur te Filipianëve 3:20-21. Sepse qytetaria jonë, thot, është në qiejt. Prej nga presin, thot, shpëtimtarin Zotin Jezu Krisht, i cili do të transformoj trupin të përuljes që të bëhet i ngjashëm me trupin e tij lavdishëm, sipas fuqisë së tij që t'i nënshtroi dhe ai vetes thot të gjitha gjërat. Ne, thot, do të transformoj trupin tonë, domethënë ai do të transformoj trupin tonë të përuljes në një trup më të ngjashëm, të lavdishëm me trupin e tij. Vëllezër dhe motra, pyetja edhe një herë është kjo. A sjell ndryshim besimi në ringjalljen e Jezusit? Dëshmia e Palit është e qartë. Besimi në Krishtin e ringjallën ndikon jo vetëm në çfarë them unë ditën e diel, jo çfarë bëj unë ditën e diel, apo për Krishtlindje apo për Pashk, por mënyrën si shikoj unë arritjet e mia, vlerat e mia, dhe synimet e mia. Me fjalë të tjera, ndryshon çdo gjë. Edhe le ta zbatojmë personalisht për ta mbyllur. Për shkak se Krishti është ringjallur, ka dy të vërteta kryesore për ta mbyllur. Për shkak të ringjalljes së Krishtit, Krishti është i gjallë. Nuk po flasim për një dogmë fetare, por flasim për një person, birin e përjetshëm të Perëndisë që jetoi në tokë, vdiq për mëkatarët, u ringjall nga të vdekurit dhe ai është i gjallë. Dhe nëse është kështu, dhe kështu është, sepse ne kemi njohur fuqinë e tij ringjallëse. Për shkak të ringjalljes, asgjë tjetër nuk ka më shumë rëndësi, vëllezër dhe motra, sesa njohja e Krishtit. Pyetja e fundit është, a e njihni ju Krishtin? A jeni duke bërë hapat e dur, ta njihni atë më mirë, të përjetoni atë, dhe madje të ndihmoni të tjerë ta njohin shpëtimtarin tuaj. Asgjë tjetër nuk ka rëndësi. Vetëm këto kanë rëndësi. Dhe duhet të bashkë. Madje dashur, ne vërtet jemi të mrekulluar. Vërtet jemi të mrekulluar në hir kaq të madh, kaq të mrekullueshëm. Që treguar ndaj mëkatarëve. Që ti vetë të vije në tokë me birin tënd të dashur. Të jetoje për ne, vdisje për ne, të ringjallë birit për ne. Dhe ne kaq të gëzuar, të mrekulluar. Në këtë ditë kaq të mrekullueshme, që në fakt është doja diel, që ne festojmë dhe gëzojmë që shpëtimtari në jeton. Edhe ne do të jetojmë bashkë me ta. Ne do të jemi një ditë bashkë me ta. Në di qoftë emri tënd, të ndërë dhe lavdi të emri tënd.